Sot do të qëndrojmë përsëri së bashku në errësirë në pjesën e dytë të mesazheve të frikshme të ardhura nga tabela Ouija. Më pas riktheuni përsëri ku së bashku do udhëtojmë në vite dhe do të njihemi me ngjarje të tjera të errëta të ardhura si pasojë e kësaj tabele të mallkuar. Për këtë ngjarje do të ecim pak vite në kohë, më 2016. Pati ishte mamaja 10 vjeçari George, e ndarë nga bashkëshorti, gruaja që është shpërngulur në Colorado për të nisur një jetë re me fëmijën e saj. Çdo gjë dukej më në fund të vijej në vijë për Patin, e cila nuk e kishte iden se në të vërtetë ferri për të sapo kishte filluar. Një pasdite George kthehet në shtëpi nga shkolla. Ai tregon të ëmës se gjatë orës së pushimit, së bashku me tre shok, kishin luajtur me tabelën Ouija. Për fat të keq pati se kishte idenë e kësaj loje. Mendonte se ishte diçka e zakonshme që fëmijët e bënin për të kaluar kohën dhe nuk i kushton rëndësi. Të nesërmen pas asaj dite George i tregon asaj se duke luajtur, një shpirt u kishte folur ndërmjet tabelës. U tregon se kishte vdekur në moshën 13 vjeçare gjatë luftës së ftohtë të vitit 1955. E kishin djegur të gjallë dhe çuditërisht dhe në vdekje vuante akoma. Mendoni të vijë një ditë fëmia juaj në shtëpi dhe t'ju tregoj detajet të tilla. Shumica juaj do të shqetësoj paksa dhe do përpiqej të kupton të më shumë për këtë lojë të çuditshme të quajtur Ouija, por unë nuk e bëra. Isha tepër e zënë, e lodhur nga dy punët që bëja. Por përsëri, kjo nuk duhej të ishte një justifikim, gabova. Dhe ditët kalojnë. Djali nuk e kishte përmendur më lojën. Ndoshta kjo fazë kishte kaluar. Të paktën, kështu mendonte gruaja. 16 qershor 2016. Pati punonte turnin e saj të darkës. Atë natë do e kem dhimbje në zemër gjithë jetën, tregon ajo. Dy polica shfaqen te puna e gruas me një lajm të tmerrshëm. Një zjarr kishte rënë në shtëpinë e saj, më saktë në dhomën ku flinte djali George, dhe si pasojë ai dhe dy shokë të tjerë ishin djegur të gjallë. Një dhimbje paimagjinueshme për çdo prind. Një dhimbje e cila shtohet më shumë kur nga ekspertët zbulohet se fëmijët ua kishin vënë flakën dhomës me dëshirë. Dhe kjo pizë dyshimi forcohet kur një nga nënat e viktimave tregon se djali i saj disa ditë para i thotë se një shpirt i kishte kërkuar të bashkoheshin me të në mënyrë që të ishin shok, të gjithë së bashku të lumtur. Shenjat ishin aty, por neglizhimi nga ana e prindërve bëri që kjo ngjarje të mërshme të merrte jetë. Krijesa e errët me të cilën fëmijët komunikuan nga ajo tabel, arriti të merrte në botën e saj, në një mënyrë të frikshme, me dhimbje, të mbuluar nga flakët. Një ngjarje ndodhur vite më parë, saktësisht më 18 nëntorin e vitit 1933. Një ditë normale si të tjerat. 15 vjeçaria Meti, së bashku me babain Ernest, kishin dalë në pyll për gjuetisi shumë herë të tjera. Për ta ishte një traditë e vogël familjare, pra një veprimtari baba dhe vajz, cili mund të imagjinoj që një ditë e tillë do të njollosej me të kuqe. Nga zgjëja, 15 vjeçaria Meti qëllon me pushkën e gjallë babain e saj. Dy goditje mbrapa në shpinë u deshën që Ernest të humbiste jetën. Një shok për çdo që e njihte familjen. Ata dukeshin të lumtur, por e dim që çdo familje fshe skeletën në dullapin e saj. Arkitekti i vërtet i fshehtë ngjarjes ishte ëma e Metit, gruaja e viktimës.
Disa ditë më parë, ajo filloi të luante me tabelën Ouija së bashku me vajzën e saj. Një krijesë errët ju shfaq, duke formuar komunikimin me to. Jo një fantazm, por diçka më e zezë, një demon. Duhet të dini se kur luani me të, nuk dihet se çfarë shfaqet në anën tjetër. Nëse jeni me fat, do arrini të komunikoni me shpirtra. Nëse nuk jeni, ka krijesa akoma më të frikshme, të cilat presin e errësirë. Demoni u kërkoi një jetë, një sakrifikim. Sigurisht që çdo njëri prej nesh nga frika ato çaste, do mendonte ta hidhte jashtë dhe sa më larg shtëpis tabelën, ose ta diqte atë më një herë. Por jo gruaja me vajzën, çuditërisht ato pranuan. Dhe si viktim, zgjodhën tatin. Fundi i tij u shkrua atë ditë. Pjesa më çuditshme është se pas arrestimit të tyre, gruaja mohon çdo gjë. E gjitha kjo ngjarje tregohet nga vajza Meti. Dorotea tregon ato çaste para gjyqit se nuk mbante mend asgjë dhe se historia e vajzës së saj ishte një gënjeshtër. Por kjo pjesë pak rëndësi kishte. Gjykata i shpall të dyja fajtore. Dorotea dënohet me burgim të përjetshëm, ndërsa vajza mbyllet në një tjetër qendër burgimi për të miturit. Meti kur nuk i foli më të ëmës, deri në vdekje. Të dyja ishim aty. Mamaja e di shumë mirë çfarë na tha, çfarë na kërkoi të bënim. E pranoi njësoj si unë. Tani e mohon duke gënjur veten. Ajo e di shumë mirë. Le të ndalemi më vitin 2001 në një familje normale. 53 vjeçarja, po luante me tabelën Ouija së bashku me vajzën e saj Temi dhe dy mbesat. Të gjithë ishim duke qeshur, pa e marrë shumë seriozisht lojën. Më tepër dukej si shaka, dhe kur shija vajzat e mia të gëzuara, nuk mendoja se që e di çka për të shqetësuar. Por u gabova. Mamaja e Temit, pra gjyshja e vajzave, merrë në dorë tre këndëshin. Pa pritur nga asgjëja, ai fillon të lëviz duke ia drejtuar dorën, duke formuar një fjali. Brian ka ligësi brenda ti, vdekje për të. Mu duk pak rënqese dhe çuditshme ajo fjali, por vazhdova të mendoj se mamaja po bënte shaka. Sa po mbaron fjalia, gruaja e moshuar pa pritur ngrihet, merr thikën nga kuzhina dhe me të në dorë, ecën drejt dhomës së gjumit ku Brian flinte. Ajo e therr atë në gjumë duke e goditur pa pushim në qafë. Më pas drejtohet nga Temi dhe mbesat, të cilat të tmerruara me njëherë dalin nga shtëpia dhe fillojnë të vrapojnë për të kërkuar ndihmë. Për fatin e mirë, ato arrin të shpëtojnë çmendurisë së plakës. Mendoni, pas arrestimit të saj, gruaja e moshuar u tregon policëve se kërkonte të vriste mbesat gjithashtu. Krijesa e tabelës Ouija i thoshte se fëmijët kishin marrë nga ligësia e babait të tyre. Dhe si ai, dhe ato duhet të vdisnin. Carol diagnostikohet si e çmendur me probleme psikologjike dhe dënohet duke kaluar jetën e saj të mbetur në një spital psikiatrik. Por e çuditshmja është se plaka kur nuk ishte shfaqur probleme. Temi tregon se ëma e saj ishte një njeri i dashur, gazmor, pra e mrekullueshme. Si mundej brenda një nate të transformohej në atë mënyrë, duke vrarë, duke u çmendur. Diçka ndryshoi brenda saj gjatë lojës me atë tabelë. Temi është e sigurt për këtë. Mamaja ishte një njeri i mirë, i bukur, i ëmbël, por askush nuk më beson për këtë. As mjekët, as psikologët, dhe as gjykatësit. Ajo u transformua atë natë në diçka tjetër, në një krijesë as pak njerëzore.